Zoli Dahi, kohët e fundit në Shqipëri ka patur një sër incidentesh me bomba. Sa shqetësuese është për ju gjendja e rendit në vend? Nuk ka asgjë për t'u habitur që krimi të reagoj kundër përpjekjes tonë për të luftuar botën e krimit, dhe kjo do të thotë që ne jemi në rrugën e duhur, siç do të thotë që përfaqësuesit e botës krimit nuk gjenin asnjë shteg që të bashkëpunojnë apo të negociojnë me policinë e shtetit apo me instancat qeveritare. Unë e kuptoj që fenomene të tilla si shpërthimi eksplozivëve ka pasoja të menjëhershme në tronditjen e besimit publikut. Por sot, unë e them pas një droje, Shqipëria është një vend shumë më i sigurt se ç'ishte dje. Kjo duke ju referuar të rëguzve, kjo të luftës kundër krimit, por kjo duke ju referuar edhe aksesit që kanë sot qytetarët në policinë e shtetit për të ndarë shqetësimin që në fazat paraprake, por edhe për të kërkuar zgjidhjet që ndryshme të problemeve të tyre në institucionet e vendit dhe në mënyrë më specifike në policinë e shtetit. Dakor, po ky krim po bëhet aq i fuqishëm sa që po sfidon shtetin drejt për drejt. Ne po zhvillojmë hetime të thelluara për t'i dhënë përfundimisht zgjidhje çështjeve që kanë të bëjnë jo vetëm me shfaqet e dhunshme të kriminalitetit, por edhe me tronditjen e besimit publikut, siç janë edhe ngjarjet me eksploziv. Dhe unë e them me bindje, nuk do jetë gjatë koha kur të tillë njerëz të dalin para drejtësisë dhe të vuajnë dënimin e merituar. Takimi që ju patët me FBI-n këtu në Washington, a ka lidhje të drejtë për drejtë me hetimet që po bëhen tani? Nuk ka lidhje drejtë për drejtë, sepse edhe në hetimet që po zhvillim tani e kemi asistencën e partnerëve ndërkombëtarë dhe më konkretisht FBI-s. Por takimi që zhvillova në zyrat qendrore të FBI-s me drejtuesit më të lartë, po kështu edhe në departament të shtetit, në departamentin e drejtësisë, në byron kundër terrorizmit apo në departamentin e luftës kundër drogës, shtrojnë bazën mbi cilin do të ngrihet një partneritet shumë i qëndrueshëm. Zoti Tahira, mund të ndani me publikun se në çfarë pistash po hetohet? Jemi rrugë të mbar. Po nuk mund të flasum para atyre që po zhvillojnë hetimet sot. Policia e shtetit është tërsisht e angazhuar bashkë me prokurorinë për t'i çuar para hetimet dhe besoj shumë shpejt do kemi rezultate pozitive. Zoti Tahir, meqense një sër rastësh të bujshme në Shqipëri nuk janë zgjidhur, si për shembull vrasja e gjykatësit në Florë apo sidomos vrasja e bankierit Santo në Tiranë, në publik ka dyshime mbi gatishmërinë e shtetit për të goditur. Cila është përgjigjja juaj? Unë nuk besoj që dyshohet angazhimi ynë në luftë kundër krimit organizuar pas një dallim. Unë nuk besoj që ka dyshim rreth mundësisë tonë për të çuar përpara procesin e reformimit të sektorit të sigurisë, të policisë së shtetit përfshirë apo drejtësisë kriminale ndërsi, përfshirë këtu edhe reformën e sistemit gjyqësor, për ta bërë të pamundur që kriminalët, cilët kapen, shkojnë në proces gjyqësor, marrin dënime fare të vogla dhe pastaj riciklohen në shoqëri, duke rikthyer kërcënimin në shoqëri. Po cila është halka më e dobët në gjithë këtë sistem, mendoni? Pse nuk zbulohen krimet tilla të bujshme? Krimet pa zbuluara kanë çdo vend dhe kjo nuk është tregues për punën e agjencive rizbatuese. Tregues është sigurisht shkalla besueshmërisë publikut të institucionit dhe të policisë së shtetit. Dhe unë do preferoja që me këtë çelës të lexohej edhe puna e institucioneve, puna e policisë së shtetit në tërsi lidhur me luftën kundër krimit të organizuar. Mos harroni që deri para pak kohësh Shqipëria ishte një vend i zhytur në drogë, ndërkohë që vetëm vitin e kaluar ne kishim rezultate të cilat ishin fare të pamendueshme, po ti krahasosh edhe me 8 vitet e kaluara të mbledhura bashkë. Zoti Tahir, me që ju përmendët drogën, operacionin e drogës në disa pjesë të vendit, mendoni ju se problemi është eliminuar në thelbin e tij, domethënë nuk ka zyrtar në rangje të larta që e drejtojnë me një dorë si thuaç padukshme çështjen drogën në Shqipëri? E sigurt është që
Situata në cilën gjendëm vendin lidhur me kultivimin dhe trafikimin e lëndëve narkotike nuk mund të degradonte aq shumë, nëse nuk do kishte më pak ta mbyllje sysh nga ata që qeverisin deri dje vendin. Por zotit Ajer, me ndryshimin e administratave, ju keni patur kritika këtu nga opozita, ndoshta edhe nga të tjerë. Ju mund të keni hequr nga forca policore ekspert që kanë qenë përgatitur edhe nga të huajt në Shqipëri. Ja ka ndikuar kjo në dobësimin e forcës goditëse të policisë? Në qoftë se këta që thoni ju do kishin bërë detyrën, Shqipëria nuk do ishte këtu ku është. Dhe nuk do kishim trashëguar atë nivel të madh të kriminalitetit, të përhapjes kriminalitetit në raport me popullsinë dhe të kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Ama një gjë është e sigurt, ne duhet jemi të gjithë vetëdijshëm që policia e shtetit e vetme nuk mund të bëjë asnjë rezultat në rast se shoqëria në tërësi nuk bindet se duhet luftojmë bashkërisht krimin organizuar, korrupsionin, pse edhe terrorizmin. Zotëtare, ju faleminderit. Faleminderit juve.